Giorgio Riformato, Saimir Bajrami, Mareglen Ymeraj, Kristian Demçe, Glevio Lahmeti, Aurel Pupe, Orges Bilbili. Gjykata e krimeve të rënda mbyll procesin e trafikut të drogës me avion nga Divjaka drejt Italisë, duke dënuar me 47 vite e 4 muaj burg bashkëpunëtorët e pilotit italian Giorgio Riformato. Ndërkohë i hapur mbetet procesi për pilotin Riformato, i cili në ndryshim nga 6 bashkëpunëtorët e tij nuk kërkoi gjykim të shkurtuar, por mohoi akuzën duke dhënë versionin se ai u rrëzua në Divjak pas një defekti teknik. Duke përfituar nga gjykimi i shkurtuar, Saimir Bajrami, Mareglen Ymeraj u dënuan me 9.4 vite burg secili, Aurel Pupe me 6 vite 8 muaj, ndërsa me nga 7 vite 4 muaj u dënuan Orges Bilbili, Kristi Demçe dhe Klevio Lahmeti. Më 10 maj 2014, avioni model Piper, i drejtuar nga Giorgio Riformato, u rrëzua në plazhin e Divjakës. Pas rrëzimit, policia mundi të zbuloj një rjetë të trafikut ndërkombëtar të drogës, si dhe sekuestroj një sasi prej 350 kg cannabis të paketuar për të dërguar në Itali me avion.